Mirë, përpara se të nisim për të diskutuar një çështje politike, sigurisht jemi në një aksion politik të dy forcat, si PD-ja, si Partia Socialiste, por sigurisht dhe partitë e reja, të cilat tashmë kanë nisur dhe një lloj fushatë përpara zgjedhjeve. Fillimisht duam të dim se si do të jetë moti për gjatë kësaj fundjave. Duke që temperaturat janë ulur ndjeshëm, kështu që po ja fjalën Hakil Osmanit nga Meteoal për të na informuar jo vetëm për këtë fundjavë, ndoshta edhe për vazhdimin e këtij nëntori. Hakil, të përshëndes. Përshëndetje. Si do të jetë situata e motit? E nisim me këtë fundjavë dhe për gjithë nëntorin një parashikim. Shpejt e shpejt. Faleminderit. Në fakt kjo fundjavë ka sjellë rënje të ndjeshme të temperaturave të ajrit, siç e thatë ju, duke qenë se vlerat minimale të kanë zbritur në qytetet e zonave malore në -2 apo -3 gradë Celsius, por orët e mesditës, duke qenë se do të kemi diellin prezant, vitet të ketë një rritje të ndjeshme duke bërë që maksimumet të shkojnë rreth vlerave 18 apo në një zonë izoluar edhe 19 gradë Celsius. Jo vetëm dita e sotme, por po ashtu edhe dita e dielës sjell rritje të temperaturave të ajrit tashmë edhe në orët e para të mëngjesit. Duke bërë qat minimale të regjistrojë sërish në -1 gradë Celsius në qytetet e zonave malore me maksimumet pritet dhjere të vlerës 20 gradë Celsius. Kjo rënje e ndjeshme të temperaturës ka ardhur dhe si pasoj e rreshjeve të dëborës që ka qenë prezente kryesisht në shtrirjen lindore, në zonat veri lindore dhe në orët e vona të mbrëmjes së ditës së ndjeshme. Dhe mëngjes e parë mëngjesit të sotëm, kemi patur prezente rreshje të dëborës kryesisht në zonat jug lindore të territorit shqiptar, në zonat malore të themi. Hakil, me që je këtu, të lutem, e shikon pamjet të cilat jemi duke transmetuar live? To janë pamjet nga Dardha e Korçës. Në fakt janë zonat malore të cilat duhet të ka shumë më herët të rreshjet e dëborës, por fat të mirë, kemi patur gjatë kësaj dite të premte dhe mëngjesit të ditës të shtunë, por duke filluar orët e mesditës, por po ashtu dhe dita e dielës sjell një mot më të ndrueshëm, më të mbrojtë duke bërë që të kemi rreshkrirjen e dëborës që ka rënë në zonat të thella malore. Java që vjen, si e rritje të temperaturave të ajrit, çka nuk është në favor të rreshjeve të dëborës, duke bërë që pothuajse në 90% të zonave ku ka rënë rreshje dëborës, të kemi shkrirje të tyre. Pasi, temperaturat në orët e para të mëngjesit, edhe në zonave malore, pak deri ditën e mëngjesit do të kemi një rritje të 3 apo 4 gradë Celsius, duke bërë që vlerat minimale të jetë në qytetet e zonave malore në 2 apo 3 Celsius, duke u rikthyer në temperatura tipike për sa i përket të nëntorit pas mbrojtjes deri në 2.2 gradë Celsius. Edhe orët e mesditës, gjatë ditës së vjetë, do të sjellin rritje të temperaturave të ajrit, duke bërë që maksimumet rreth vlerës 21 apo edhe 22 gradë Celsius janë temperatura rreth 3 gradë më të larta nga vlerat normale. Për sa i përket kushteve atmosferike, dita e hënë në pjesën më të madhe të territorit do të jetë mbi zotërimin e motit të qëndrueshëm, por është dita e mërkurë dhe të pakër mes java, ka sinjale që sërish të kemi prezente rreshjet në territorin shqiptar. Do të kemi si fillim rreshje shiu her pas here me intensitete mesatare në zonat veriore, lokalisht mund të kemi dhe intensifikim të përkohshëm të rreshjeve, por që nuk është se do të jetë diçka e zakonshme pasi për muajin nëntor janë më se normale të kemi her pas here prezente edhe rreshje. Pjesa e dytë e javës pritet të ketë një rënje të temperaturave të ajrit, çka ka sinjal që sërish të kemi rishfaqjen e rreshjeve të dëborës. Më e dukshme pritet të jetë në zona e lindore, pasi aty do të jetë rënja e temperaturave më e ndjeshme duke bërë që gjatë mëngjesit dhe mbrëmjeve votë kemi të vlera negative, duke bërë që rreshjet të konvertojnë në rreshje dëbore. Hakil, të falenderoj shumë, edhe sigurisht pamja edhe nga Dardha, shumë e bukur, kështu që urojmë që vetëm mos ketë shumë shi, se ndoshta ky shiu është pak i bezdisshëm në këtë periudhë, por rreshjet e borës sigurisht janë edhe shumë të bukura. Në fakt keni të drejtë, rreshjet e borës janë të bukura, por dhe rreshjet e shiut duhet si muaj nëntor është ndër muajt më të lagjshëm. Faleminderit shumë Hakil që të kisha në këtë diskutim për të folur edhe pak se si do të jetë edhe periudha e nëntorit po ashtu. Faleminderit tek ndajsi. Fundjavë të këndshme. Mirë,